Me komandantin legjendar Adem Jashari, të ka rënë me emër. Me komandantin legjendar Adem Jashari, po tregoj në Skenderaj i ri jam kon, jam dal veç asfalt në mjet e kena pas. Foli diçka me zot Trosha, besë, jam nal e kum kqyr në syje, e ke po njeri kur e adhuron dikan. A besë 5 minuta mjet në sy në ta, qaq do me thonë, Zoti kish krijue, vetë sytë a ke po, zare po që pe adhuroj, a besë ja nisi si në të keshën të qysh më kqyri, e di, edhe ku jena konë demonstrata në Skenderaj, Ademi me motor na kish pas pri. Ku më një masanene, na rresh për dy krejt Skenderajnë na konë, kur nuk e harroj, do me thonë Ademi ka qenë legjendë se më kanë tregua dhe shok linës atë, besë, tha në për Skenderaj ka shkej ke kompanjoll Ademi, tha me motor. Tha qaq ju flokë për mas, tha qashtu, si kur luan edhe s'ja ka një heq. Po me ish presidentin Hashim Thaçi me Kadri Veselin, a jeni taku gjatë luftës? Po, për. Ti, a Vesel, pa problem, fal ti. Po, që, po tregoj, më tash fol tash. Po, jem taku. Po. Edhe me Hashim Thaçin ka ardhur edhe në pikë na ka vizitu, edhe Kadri Veseli kanë ardhur na kanë vizitu. Do pas ka luftu Hashimi apo? Tash tregoj unë për Hashimin. Ka rreziku shumë, ka rreziku shumë. Po Pelona, Pelona Shumë ka rreziku edhe jashtë mos e ka rreziku. Edhe Hashim Thaçi edhe Kadri Veseli, edhe na kanë ardhur, na kanë dhënë moral. Po. Në vit fronti se na jena kon vijën e parë të frontit jena kon me forcat e armikut. Ato ku kanë hinë të Rambo ko në evakuim e ko Po, me Hashim Thaçin po. dhe të tregon. Unë e tregoj me Hashimin, mu më ka ronë luftë 5 herë më takue. Mas pari herë kum taku një Jabllanicë ku janë orë me Recep Selimin. Dytën herë kum taku ku shkeshe më morë armatim në familjen e Xhevlla Drocit. Na jena ko ungjën që të, shko me Recepin me këta ungjën, beso qere aty në të lashëm, të shumë, që kishin bajt armatim, dhe më për me prungosu, bili thash dikujna, thash pas ka maru, që pas ka hjek, pa e di që ja, din, që është Hashim Thaçi. Tretën herë kum takue në pikë tonë me këtë vëllaunë, se kena posi kërë Mitsubishi vëllau shtetet jashtë na ka que, e ku shkoj shumë kërë ditë e pikë atë dhe shumë kërë me automat, ata numëro mu kthye, a din për Rezoll knejnej. Pesha në hymje të Rezoll, aty bashkë në Morin, ku ban me hymje të Rezoll, Hashim Thaçi shkon në kom. Bili kur se harrej, e nola kerën, tha ti djallë, tha, a pritëm me më që një ven? Thash, po mëre, qysh ja? Ty e këqyr gjë se kisha po ma herët, thash Allah ila e filone se kur fëlshin për Hashimin Jabllanicë, ma bajshin do shtor, ky është njeri i madh, ky është njeri i nalt, që qato ma pishe, më tregojshin ata, se unë nuk e dishin atë ku. Edhe e morën kërë, ai me automat këton, unë në këton, ty e vozit, me vetë, mos kallëzu drejt. Pasha qëta ujë, që është për gjenosë, mos më gjinë, qështu ko. Ku jena bo me hi, ku kena bo me hi në Rezoll, tha ti djallë, tha, apo më qatë dhe në Kryshec, ish ku e lufte në mje pluma, ish rrezik shumë. Ti kallë vetëm për komi shko të jetë. Thash po.